Prinderit Agon Musliut kanë vendosur të i drejtohen drejtësis për të zgjidhur çështjen e vetvrasjes së djalit të tyre që ndodhi në qendrën e studentëve në Prishtinë. Sofia dhe Naimi kanë paralajmëruar pa dindaj qeverisë kurte, në kohën e së cilës ndodhi vetvrasja e 26 vjeçarit nga një prej objekteve të banimit të studentëve, e cila shërbente si qendër karantinimi. Dy prindërit bën publike këtë iniciativë gjatë vendosjes së kurorës me lule, tek konviktet në 8 mujorin e vetvrasjes së birit. Ata kanë thënë se nuk do të ndalen duke kërkuar drejtësi. Me pikëllim të madh kemi përjetuar këtë muaj, por mbi të gjitha po përjetojmë pikëllim edhe më të madh ndaj padrejtësisë që po i bëhet djalit tonë. Kuptohet që në fillim kam thënë se pa i drejtësia bie pikërisht mbi ish qeverin Kurti dhe qeveria ti, Sveçla, Vitinja dhe kusht tjetër ke. Unë për këtë do të kërkoj drejtësi dhe nuk do të ndalim asnjëherë. Si pas ti, në mënyrë të kundërligjshme, u vendos karantinimi në këtë qendër. Ndërsa ka kritikuar deputete televizijës vetëvendosje, të cilët janë pjesë e komisionit hetimor për menaxhimin e pandemisë COVID-19, të cilët sipas tij votuan kundër shkuarjes së tij në këtë komision. Të gjitha do të thotë kanë votuar vetëvendosjes së kundër. Çka i kompenguon, çka i ka shtyr ata, ata vetë dinë. Çka duin me hesht, çka duin me mbrojt, ata vetë dinë. Por unë do të veproj, do të punoj dhe nuk do të ndalem për drejtësi asnjëherë. E nëna e tij Sofia me pak fjalë tha se duan vetëm drejtësi për të birin. Si drejtësi, vetëm drejtësi. Dy prindërit kanë shprehur gatishmërinë që drejtësin për të birin ta kërkojnë edhe jashtë vendit.